Shife, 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 s'ka pjellë, ma 300 ndalon. Shif. Ua, ua, vlla, shif, nuk ndaloj një sekond, shiko, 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 Rik. Nuk ndaloj një sekond, shif. Shif, shif, shif. Ua, ua, ja kanë qi motrën. Gati. Ga, ua, ua, shif, o vlla, shif, shif. Marr, ua. U çak, o, prit, prit. E, pranoje pak aprollin, po dil vetëm. Po pranoje më bari karin, di që se njeh. A, ti e rujt zoti, mashallah. Si je? Ku sa mirë, a krye Grecës je? Po, po ti? O, respekt, më kërkojmë falje dhe ndjesë. Shia rob, shia rob ça o ka provë, ça bëne. Shia rob ça muhabeti, gruaja Grecës je po, po ti thot. Unë i dhashë respekt. Hajde, le, këtu bëj muhabet me rob. Ju rujt zoti. O shia motrën pill, gruaja Grecës je po, po ti thot. Ju thoni futet bëj muhabet live. U pa mirë o Grecë, pse ti jam më të mira, më ra, po ti më mirë. Kush je? Ore, thash kush je, desha me thonë, po erdhi këtu se O, zot, kush i jep Terslik i tele... madh. kush i jep telefon është dorë? terslik i madh, ky se thash, po ti kush je do thoje, po ti ma ndërprevi ti se është Po çfarë terslik. ndërpreve, unë ndalova, po rria, thosha po. Po jo, për si ndërpreje mu. Po ja ke qi familje, kjo. Po mirë, Gruaja- po vallë, O, po ka po prove, hajde. Gruaja qa Grecës po, je? Si je, Po, mirë je? po ti thot. O, ka provë. A do bëjmë lojë me dënime? Qa është Kosovar? E bojma mos më shaj, për zotin mos më Jo, shaj. sekond, jemi të dy me gra, të dy do bëjmë skandalin në Shqipëri, kam 6000 veta live. Po unë me ti do japës grus tate në gojë live, po unë me unë do jap gojë grus time. More, unë po jap grys tonë, dhe ti të grejeme, grejeme, se është garnitura e TikTokit të budall. A more vesh, grejeme nuk është si puna grys tonë, dhe që ti shaj. Mos e krahaso ti grejen teme, grejeme është mbretëresh. Po pse O, po ka prosh. Pse mos e Jo, jo, po në në shoja shok, po ndëgjë. O Grec, a ka mundësi mi fojve një dy llafe burra shë shok, për zotin e madh. Po, ka po do i folim private Rezar, se nuk kam No, qef- no, vetë çka, kam qe publik dy llafe, vetëm dy llafe, edhe asë një sem vetje, se du mas reputu as edhe në punë mia. Kuj? A ka mundësi? A ka mundësi ti mu me unë, se shumë gjona më ke shpi, po, ka, kam meqën. E kam miqësi shumë të madhe të grus tem, e ke shpif shumë gjona në këtë platformë. E pse ti si burrat nuk e thu ti një herë që i ke shpif pri vetës ato llafe, se të një lloj kalamoje motër të shkërdhimi, ka ardhur me ato llafet e tua shona le. A e di ti? E unë s'të kam kthy mrapsht, jo asnjë sen. Për zotin. Edhe as se kam dërnaj me të kthy ti mrapsht me të shoj. S'di sa e ki parasysh apo të thënë. E di unë se ç'a më thuti, po mirë për shembull, ti pse dole të thush aty që Greca bëri punë kalamash, nxorri foton e tjemës live kur unë s'ta kam nxjerr kurrë, e para punës, edhe Ta dyta ke punë nxjerr, dëgjoj, çka ke mbaroj. Pse Po ti shok, ti shpif gjona për familje te, unë jam i martu më shok. Une, ti ke thonë dëgjona, dëgjoj, une, ti ke thonë kur. O no, me një sekundë dhe veç një sekundë dhe po larguna, veç edhe që t'lap. Ti ke thonë, e di ku shpif ti bjen ti. Une, për deri so kam qenë burgje, une s'kam qenë i martu mas njëherë. Në një, në dy, une, kur jam dol prej burgit, herën e katërt, kam dit pastaj çka me kriju familje. Edhe, na, mas Por une, qatë moral, karakter, sejter, s'ma len fytyra, si kur do tjerë që i kopin grot, në një veti vllazni edhe shkojmë plazh, ja shplojmë bythët njëna tjetrës, me apo, vllai vllait ja kshirin grot, te na nuk e kena atë karakter, atë moral, e atë sejter, te na nuk shkojna na me grot plazh, jo, anej shumica shkoni me gro nëpër plazha, për zotin. Mo s'po të ofendoj, as po të them as një sen. Veç po flas drejtësi. Apo po foli veç keq, o vlla naj sen. Po të ngjas, a kam naj sen, apo të shpifi naj sen për ty. Pse s'fol drejtësi, o vlla? A di ti se qa familje ka o gruaja jam as pori prej qa familje vjen? O vllai, kur Ka do djem miqës, ka miq, ka miq allo, ka bab, i ka të gjithë. E me shpif ti shuk, asi fjo nuk është mirë, o vlla. Po, kur ke respekt për gruan e për familjen e grus, kur nuk do me të përzi familjen në TikTok, mos e përzi familjen tjetrit në TikTok, a kupton? Kur ta kam përzi unë ty familjen, kur ti se e njeh ti familjen e grus mas pori. Gocën këtu, a e keni nxjerrë të dy me foto tu e sha për mu. Për zotin e madh kur njetun e ty s'ta nxjerrë robin. Të kam robet, o vlla. Jot këtë. Po shitash sa thuti, shitash, vlo, ndëgjën, që se ti ke pos respekt për mu, kur ke hongër me mu ishe nol, o vlo, kishe thonë më shpifi për rezotin, se jam të shpif, o shë, unë nuk e nxiri grun në për live, qysh e nxiri njerëz. O Gris, dëgjo, unë e shumë njerëz shof e kopin grun e qesin për para për me dhezë audiencë.